Constante. Gango pro gango. Constante. Tu e repet. Cherzu avionate. Scadem te propuză. Scadem te purburgăm, bro, ha? Scadem te purburgăm. Juiz nga atractica. Scadem te purbuză. Tarambei buză. Veș pak se në stretin e këm qu në degeneru një rëter. Po pra, në stretin. Alla në stret, a jetë e restoranti i pederastit. Ja, këtu të makina jem gango. Por, dilor pederast, shka e të botë, dilja dhe qëjtë falën nga daja gango. Pëthja buzë. Po jo, më gango. Si të dalin nga makina që në kanë 10 boksera të të pusin fare, apo keq fare të këpusin. O, pederas, shëj muziken e gangës, ta kam friken gjyës nga atratika. Nuk funksionon do të gango, e marrë djali. Për shë e pranaj në eksi, kongën që më doni via via se më tranove, unë me si më doja. Pak sekonda në rolin e dojes. Ilir Kishina, i cili gjindet në Gjermani, bën shqitjen e laminatit të të dhe venylit. 500.000 metra katrori ko me ofertë speciale. 70% lirim. Krejt firma që punojnë, këtë firma shqiptore që përnojnë Gjermani me laminat edhe me venyl, lajmërane Ilir Kishinën, numre e telefonit e kini këtu, lajmërane 70% javle malin, thuni dojem ka qëve, mas preo për të dhe. Mos shkani me plit, njëjti material të Gjermani e mashtre, fitoni edhe material, edhe në pun. Hajde në gritë të tash. Respekt, 500.000 metra katëror kingi ko, sa kesh Prishtina me gjithë katune, para me nove shkaneja rëso bojnë. Qa bo me në stretin me rehena? Në stretin nuk o me të mo gjujtës. Kupton ti? Por une kam një shok në Gjermani që punon me laminat. Dhe thras. Të më marrë në stretin në punë. Kupton ti? Aha, mirë, mirë. Gango këtu, gango pro, gango! Në stretin e morë në punë. Kom t'ja kanë thy, në kom s'mun rrenë, po ullun gjuj si mundet me ndru laminat. Kupton ti?